Përshëndetje miq, uroj të jeni mirë dhe mirë se erdhët në kanalin tim. Për ju që më dëgjoni për herë të parë, unë jam Andalina nga sofra ime. Sot po ndaj me ju një nga tavat më të thjeshta në përgatitje, por mbi të gjitha shumë e shëndetshme dhe mjaft e shijshme. Ky është një kombinim që mua më kthen në fëmijëri, pasi në shtëpinë tonë përgatitej shumë shpesh. Gjyshrit e kishin të preferuar në tyre dhe unë e kam përgatitur tek mami. Fillimisht dolëm të dyja dhe kemi mbledhur lakrat e egra. Unë zjodha lulkuqe, qumështore, lëpjet, disa gjethe qepe, pak gjethe spinaqi, pra i kombinova të gjitha nga pak, por më shumë dominonin lakrat e egra, ishin kaq shumë të freskëta dhe është vërtet gjuna që të mos përgatisje këtë lakrorin me miell misri dhe me lakrat e egra, që u bë vërtet shumë i mirë i përgatitur në këtë mënyrë. Hithra nuk gjetëm shumë, pak morëm pasi kishin çuar atë lulen e tyre dhe nuk ishin aq të freskëta dhe aq dega të reja. Gjithsesi mjaftuan pasi kishim edhe shumë të tjera. I kam pastruar me kujdes, i kam larë shumë mirë dhe me vaj ulliri, pasi i kam prerë shumë holl, i kam skuqur pak me pak krip derisa bie volumi. Jo shumë krip, por kripa e ndihmon që volumi të bjerë më shpejt. Dhe pasi kanë marrë këtë formë, i kam lënë me një anë, ndërkohë në një enë kam përzier 3 vezë, 500 ml qumësht, pak krip dhe 100 gram gjalp. Nëse dëshironi mund ta zëvendësoni edhe me vaj ulliri gjalpin, por i jep shije më të mirë. Do ta përzijem shumë mirë dhe do shtojmë lakrat e egra që skuqëm. Do vazhdojmë përzierjen shumë mirë derisa ta formohet një masë e një trajtshme. Pasi është gati, do shtoj miell misri, mund ta shtoni pak e nga pak me rreth 400-500 gram miell misri. Dua t'ju kujtoj se nëse jeni i ri në kanalin tim, ju ftoj të hidhni një sy recetave të mia dhe nëse ato ju pëlqejnë, mos harroni të bëni subscribe dhe të shtypni butonin e ziles për të njoftuar për çdo recetë që postohet në kanal. Në tavën e pjekjes kam shtuar vaj dhe pak miell misri në mënyrë që të mos ngjisë. Unë kam përdorur tavat e vjetra të gjyshes sime, e cila nuk jeton më, por mami im i ruan me shumë fanatizëm. Në sipërfaqe kam shtuar djath të bardhë dhe vaj ulliri. Kam pjekur në 200 gradë derisa të jetë gati, pjekja gjithmonë në varësi të sobës që keni. Kishte një aromë fantastike, krokante në sipërfaqe dhe shumë e butë dhe e shijshme në brendësi. Nëse ju pëlqeu kjo video, mos harroni të bëni like dhe të lini përshtypjen tuaj në koment. Nëse dëshironi, mund të më shkruani se nga cili vend i Shqipërisë apo i botës më ndiqni. Faleminderit.